Me Ilirin kam fillu, në fakt ka fillu debati, me cilin ai s'është pajtu, kur ka ardhë diskutimi i përfacimit në ekipin negociator për dialog. Ajo veç është publike, kur ne si subjekt, në mbledhje kryesisë, kemi refuzu pjesëmarrjen në formën se si është bë. Unë fillimisht kam qenë shumë e shqetësuar me plasimin e informatës pa pas një diskutim përmbajtësor. Në fakt unë as nuk kam qenë fare fizikisht në Prishtinë kur e kam parë emrin tem si pjesë e delegacionit, që nuk ka qenë një punë cilemi mi ule kemi diskutuar, kemi trajtuar, kemi fol për këtë çështje, por jo domosdoshmërisht që ka pas një vendim. Në momentin kur është marrë vendimi në kryesi të alternativës, gati se 13 kanë qenë kundër pjesëmarrjes, Iliri ka qenë për. Dhe këtu ka filluar mandej një farë edhe mungesë e komunikimit apo edhe qasje e tim ndryshe në raport me organet e partisë. Në ndërko, ne kemi vazhdu, alternativa ka aktivitetin vazhdimësi, unë mendoj se shka do të ndodhë, këtu mundet me diskutu, a do tjetë Ilir Deda pjesë alternatives apo jo, edhe besoj që më smiri për mu pyto shtaj. Pra ashtu se alternativa po vazhdon edhe do të vazhdoj,